Përshëndetje gjithëve, unë jam Shqip edhe mirë se vini në këtë video. Sot kam kallëzu se qysh me bëni një video rotate edhe flip. Do me thonë, hapi por që bëjna është e hapun premierë. Mos do më përmen heqa. Edhe këtë drysh kena sot që kam e mësu efektin bashkë me juve. S'kene me më thonë drysh. Po më letë në spjegoj tash. Okej, e hapun premierën edhe vazhdojna. Do më thonë e selektojna klipin edhe shkojna pak më nalt të kjo fjolla, ha që lezoj që kjo fjolla? Kjo? Po. Rotation. Bashkë më nënë që s'di angleshta? Prabe, shkojna do më thonë të rotation edhe e lëvizëm në ndjath ose në majt. Kur të kthehet komplet e qëtë këtu që u bo një X, do më thonë u bo një rotullim, nëse e sjell halo ma shumë, i ban 2-3 rotullime ma shumë. Këta më nësh me bo dhe me keyframes, për shembull e klikën urën këtu edhe shkon disa frame ma përpora, edhe e ban rotate për shembull në djath, po tash më nësh me bo scale që me hy mrena mos mu po këtë qoshat e zi onash. Edhe për shembull e kena një video si kjo. Aha! Tash janë edhe dy efekte tjera. Po ne po kam qef për shembull një video që është këtu normal, veç me kthy kamerën atë tjetra, po dhe. Po çfarë ta kesh të thonë? Ande për vete e ki. E kemi edhe horizontal flip, shkojna te effects edhe e lypëm horizontal flip. E bëjmë drag and drop. Si u bë drag and drop, e vrejnë që kjo vajza prej anës djath u kthy anën e majt. Do me thonë kësi raste mundet më bëjnë e herë kur ban diçka gabim ose veç dënë me bëst i trep për qef. Ka sa fë! I mirë efekti. Hajtë se më do këtë diçka të të prej për mrejna me bo një pyjtë. Po, gjithë kum pas qef me ditë për shembull ka njerën e njëzaj e ditë e poshtë me stabilizer e po del prapa jo. Qysh me këthy që ata mara, bëdi. Këso i thujnë vertical clip. Këshyre. E ku morë një video qysh tha kjo dryshki, për shembull vjen një rast që ke ngjizu edhe u kon video prap. Qysh me këthy marë, shkojna te effects edhe e lypëm vertical flip, edhe veç e bojna drag and drop. Video edhe kthehet marë. Do me thonë tash, është video qysh kena desh na. Do me thonë më nësh me bo flip me një klik, po më nësh edhe me bo rotate, për shembull 180 shkalli bjen, edhe bëhet flip edhe kështu, po ma shpejt kryet me efekt. Shpresoj që ka pëlqyer që kjo video. Lem se gjithë kom pas qef me po like and subscribe në fund. Habe se si rriqen jo. Do me thonë njerëz, e bani video në like, e keni poshtë, si që këni të poshtë aty, e keni pak si në E din ku është. Edhe subscribe channelit për me pas sa ma shumë si video interesante. Follow Shqip Dhan në Instagram. Po na reklam më lëm.